Kështu, mas fal me në gërtin. Kam të tua. Kam të tua. O thash kujdes se ja vuten vithet ngoj. Ose në gjatë tjetër. Vithet ngoj burit martuar. Ja Ose vuten vithet ngoj burit martuar. Vithet atë në gjobun, vithet. Këmbët e tua mes këmbëve të asaj. Vithet. Vithet në goj burit martuar. Vithet pra njash. Pa ja ishte 1 metër larg. Pa ja pa konotacioni seksuali. Këmbët i kishte mes Gimboja ka ardhur më këmbëve afër sa. Gimboja. Gimbo, po Gimbo është burr mor. Ja pra burr pra. Ajo është problemi pra. Ma afër se ishte kjo. Vithet e goja e një burrit martuar. O Selin, se del shëmtut, o Selin. Del shëmtut, më. Konotacion seksual pra. Mos përdor fjalë të mia. Konotacion seksual dhe smarrë. Tia e unë ta thash. Është marrë për ty. Vokabularin tënë i shton fjalët e tjera që t'i japin, ha? Se sti, po. Qyqja, se ti e shpika. Po, unë e shpika, se ti se kia në ato intelektin tënë se ekziston. Ja kam thënë para teje. Ja kam thënë para teje. Ti këtu në Ku e ke pëshirin? ke tregu që Ku e ke pëshirin për Selin? Ku e ke pëshirin për Selin? Shia pak vjerë, se fshia. Fshia se po djërësit. Po djërësit, Selin. Fshia. Jo, këmbët do t'i fshia i ty. Këmbët do t'i fshia i ty. Fshia i thu i se ta rasa dhe ullet aty. Shtu jeti. Po ti e ky. Dhe ajo është një femër që ka përdor çdo lloj fjalori të pisët në shtëpi. Çdo lloj fjalori të pisët. Ti ku e ki ti? Ti asanën logjike se ki të funksionalizuar. Zero. Ti edhe logjikisht menon. Thu komart për karrierën artistike, del i hin mi diskonve Rogerti të mbrojt karrierën. Po këto që bani ju për shembull ashtu me shëmtun ndaj një fenet. Ju keni me dalë keq. Fuqishme me tregu vlerat artistike. Tham ka ik zori. Jo, s'ka ik zori, zorin pe ik vet. Pe ik vet tu dol bryllat e fytit këtu. Kurse ky u prek kur i tha tani ta fus gishtin. Ku me fut gishtin i tha ky? Te kama i tha. U prek e ti. Kurse kshu e lejon atë për mi i than ato gjana. Pse ke ka okej për t'i thënë ju Elzat, e jo okej për tanin. Po i keni hipokriti pas ke ken total njeri pa vlerë. Për këtë ka ken njeri pa vlerë. Ka ken njeri pa vlerë vlla. Pafundimisht vlla. Njeri pa vlerë vlla. Kur ta tani ikse pa fus gishtin, edhe ta ku